Njëherë edhe gratë njëra tjetrën e para gjykojnë shumë, madje janë më të egra. Dhe në fakt për t'i vajtur asaj që është e vërtet, është sepse edhe kjo ka të bëjë gjithmonë me historinë, sepse duhet studiojmë përpara se të themi pse jemi sot kështu. Gruaja ka qenë femra, ka qenë gjithmonë një periudhë gruaja, po them femra si femër, si objekt. Ose na zgjidhni jo, ka qenë gjithmonë e parë si një objekt seksual, një objekt i bukur që të cilën duhet ta shijosh, do je ti. Pra ajo është objekti dhe ti. Kështu ka qenë, domethënë kjo është historia nga kemi ardhur. Kështu ka qenë historia dhe kështu kemi ardhur shoqëria natyrisht. Se gjitha këto rregulla që po themi nuk është se janë rregulla të shkruara, domethënë rregulla të shkruara dhe ndryshojnë dhe evolojnë, ëh.